au chores të është përbollë, ka fala, ka gjona, ka padashje përdojnë gjona, por në ratë parë dhe stekë, përke se ma në e përqajnë të jena në stadit e komptarë në ndërë kërë e komptarë, që në të tregu kulturën tonë që në marë në Britani, edhe në respektu veteranë të përbollë, që në ka në rrë sotë në kësë marë, përke që të tutem, arbitri jam i privilegjuar që të dy falet në zgjedhjen të jenë arbitër, a pak sa e vështirë për mua, po dhe të përpijem të jenë sa me i drejtë për drejtë. Po një gjasë që ta dhe Insonia, dhe jam ishë profesionarës, që është një të një, dhe me e bodin, kemi kujtes, ne i penaltie, ne i priki. Kësaj se shdo gjatë është kaj mirë. Hajë parëm si, hajë! Hajë që la parëm si, hajë!
Hop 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 hop.
Thank you.
Oh, I can't even...
Mora fial, mora fial e mora varguna mora çarkuna me thurkan. Me thurkan bash legendari ti këndoj. Ti këndoj adni ashari ti këndoj. Tërsa vjet, tërsa vjet se shepe kazin e dere çakuna tërsa vjet. Zota Ademi Ashari nga Britania Madhe ka organizua një takim miqësor të futbolit me skuadrën e futbolit të veteranëve të Kosovës. Të dashur shikues, me ne është këtu sekretari i Federatës së Futbollit të Kosovës, zotri Erol Salio. Zotri Erol, pam një lojë sporti këtu miqësore mes organizatës Ademi Ashari nga Loka. Si u vlerësoni këtë lojë? Po, s'pari kë kjo lojë nuk ka vetëm rolin e një lojë futbolit jashtë, por është një lojë bashkimi, një lojë integrimi i faktorit shqiptar, kudo që është vetë fakti që kjo shoqat që përbëhet veshullica komitetit nga shteti Shqipërisë, sepse jemi në këmbë, dhe ka emrin Ademi Ashari flet për dashurinë e madhe që kanë dy shtetet për njëra tjetrën, është simbolike, edhe pse shumica e lojtarëve nga Anglia ishin lojtarë 3, me gjatë kishin nderin dhe knasin edhe privilegjë që zbashku bile në 30 vjetorin e pavarësimit të futbollit të Kosovës dhe nga këtu nisë në këtë stadion, kemë zbashku të njëmi dhe pastaj më tutje të kultivojmë këtë lojtë manifestimi sportivi që një misa dhjumë do të gjerot edhe në Shkupë, në gjitha të rrës që parë, dhe jam të klasë që këtë kërë këmë qërë një përqërë, të bashku me përstet në timu dhe zotër përse që një në shqotë. Këra pranoj rezultatin 3 me një për skuadrën? Po, sigurisht ne jemë gjithë mbi 5 detat, nësa do të rrë. Ndia janë shumica rejtar 3, po më nësi nuk është mosha, më nësi është mesajë që kemë deshe ka përqenë dhe jemë të nashë që kemë qenë një këtë sërfasë dhe një kësë. Smeni këtu është kapiteni i skuadrës organizata Ademi Asharit nga Londra. Më përshëndetje dhe mirë se jetë. Cilë është mesajë të sajë? Atër, në vratë parë, du të falenderoj Federatën e Futbollit Kosovës që nëmë bërë mundur të ndeshje. Për ne jemi diaspor dhe jemi ulltarë, por ulltari gjithmonë këtë pjesën këtu e ka bashkë, sepse zemrën e kanë vendinë. Që që për ne të luajnë për nderë të herojtë kombëtarë, Ademi Ashari është realisht një kënaqësi dhe një highlight i jetës tonë, që që i falenderojmë gjithë veteranët e ekipit të Prishtinës. Ne është në derë të luajnë me këto profesionistë. Ishte më bërë shumë qefi që patëm në mundësi që të ndimojmë sa dhe pak në mënyrë modeste, por më rëndësishme ishte mesazhi që patëm mundësi të ndimojmë organizatë shoqatën të Down Syndrome Kosovës, që ndimojmë fëmijët me Down Syndrome. Kjo ishte diçka simbolike, por u bëhet thirrje gjithë ndërgjimtarëve që më aq sa kanë mundësi të mbështesin shoqata banirëse të tilla. Mesazhi ishte që si që papë kishte shumë rini sot në ekipin e diasporës, dhe mesazhi ishte që të mos harrojmë vlerat kombëtare, të nderojmë gjithmonë herojt kombëtar dhe mos harrojmë vendlinjen. Që falënderit dhe juve për prezencën dhe besoj që ishte një ndeshje e lezeshme. Ne u munduam aq sa mundëm, por sigurisht profesionistët ishin më teknikisht më të lartë se ne patëm fat që fituam, kështu që falënderit.
gjithë me ne këtu është edhe organizatori i kësaj ndeshje futbolistike, zotri Hysen Perleshaj. Zotri Perleshaj, se shkoj takimi këtu mes zotri? Ishte privilegj për mu që t'isha edhe arbitri kësaj ndeshje. Dhe të thëmë dhe drejtën ka ndërë shumë të meqë veçanësh në futbolistët e Prishtinës. Po mërësish se futbolistët ma vjendra fitur 3-1, po joja ishte e gjitha e futbolistët e Prishtinës. Ne alendrejmë të zemë, të më pritëm për gjithë shumë të dhe përësish se të më është të dhe. Mirë po, cili ke mesajji i kësa i ndeshje? Mesajji i kësa i ndeshje, e kështë ishte në ndeshje për heroj legendar Adem Lashari, që do të përkujtohet dhe shumë shpejt dhe të bëjmë këta dhe në Malëtësi, në Shqiptarët e Malëtësi, dhe në Tiranë, por edhe në Shkupi, përësisht. Dhe mesajë është të transmitojmë prezeve të isi, dhe mos prezeve të rinë, që ata që nuk e kanë jetu atë kohë, të atinë se liria e atyre njësve që kanë nëmë për lirinë atë, në kanë parit që ne të jetojmë shumë, ka që mi që jetojmë nësatë. Mirë po, pëse zgjodhët Prishtinën para Tiranës? I përket Prishtinës hera e parë, po të thëmë tretëm, sepse grupi, vetë grupi është grupi Adem Lashari, edhe kjo nuk është hera e parë që përket, është bërë në Londër në disë 4 skuadrëve, është këtu, edhe nuk ka në shumë, në veçanërisht, kjo i përket familjes Lashari. Faleminderit. Mora fjal, mora fjale, mora vargun, mora qarkun me thurkon.